edhepse numri të prekurve me COVID në qytetin e Gjirokastrës është në shifra alarmante. Ministria e Shëndetësisë ka vendosur vetëm një dhomë në hyrje të spitalit rajonal Omer Nishani, e cila është shumë e vogël dhe nuk I ka kapacitetet e duhura për të përballuar një fluks pacientësh, të cilët janë në shifra mjaft të larta. Ndërkohë që në spitalin rajonal Omer Nishani ofrohet vetëm shërbimi fillestar I të prekurve me COVID dhe më pas ata dërgohen drejt Tiranës nëse ka nevojë për mjekim të mëtejshëm. Qyteti Gjirokastrës mban rekord për shifrat e të prekurve me COVID, ku gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 11 raste të reja, ndërkohë që aktive janë 1255 raste, e megjithatë, Ministria e Shëndetësisë nuk ka marrë asnjë mas për menaxhimin e kësaj situate. Në spitalin rajonal Omer Nishani, vetëm ambient ku trajtohen të prekurit me COVID është një dhomë e vogël me tre shtretër që ofrojnë shërbimin fillestar. Burime zgjyrtare nga drejtoria e spitalit bëjnë me dije se në spitalin e Gjirokastrës ofrohet vetëm shërbimi parësor, dhe më pas pacientët që kanë nevojë për mjekim të mëtejshëm dërgohen drejt Tiranës. Ndërkohë që po sipas kësaj drejtorie është pohuar se ministria nuk I ka dhënë spitalit të Gjirokastrës statusin për të bërë spital COVID. Kjo tregon që ministria është mjaftuar me dhomën në hyrje të spitalit për trajtimin e të sëmurëve me COVID, çka nuk është normale po të merren parasysh shifrat e larta të prekurve me COVID në Gjirokastër. Nga ana tjetër, qytetarët ankohen se kanë të pamundur të udhëtojnë drejt Tiranës për të kuruar, pasi edhe shpenzimet janë të larta, si për pacientët ashtu edhe për të afërmit që duan të kujdesen për ta. Duke përmendur edhe vështirësitë që hasin për mbërritje në spitalin rajonal Omer Nishani, pasi në zonat ku jetojnë u mungojnë shumë shërbime shëndetësore. E që neve nuk vim dot na shatit të vim këtu, jo të shkojmë në Tiranë tani ti shoqërojmë atë ti ashtu tashti. Që problem është problem vajs. Patjetër ti ishte këtu, se vije të pak të këtu mire, makin vije, flisje edhe ikje. Jo të vesh në Tiranë, nëse të vesh të tërë me 120 lek, 14.000 lek. Shu të vesh me 14.000 lek? Mora rrët me panë 150.000 ilaqe. Tani do vetë të marrë prapë. Po ka njerëz që mund të përballojnë, ka njerëz që nuk I përballojnë dot. E mira është që të vinë këtu për të bërë shërbimin. Unë nuk jam gjirokastrit, unë jam nga përmjeti, po veçandja për një vizitë këtu. Do kam marrë makinën në dispozicion, edhe se përballoj dot këtë punë. Po e keqja të detyron që unë të vi tani ta bëj këtë punë. Edhe për Covidin nuk bëhet. Pa ta rastin e gruas, para 8 ditësh do të herdi përgjigje e Covid mbas 8 ditësh. Po pse? Po pse e din ata se di un. Kjo është problemi I qeverisë, sepse nuk I intereson për popullin, po I intereson për veten e tyre. Po ku kanë lek? Tani është pa punësi, ku ka lek? Po çfarë bëjnë ata që janë të sëmundur? Ç'të bëjë ato desur? Ç'të bëjnë ata? Ska se ç'të bëjnë. Sikur të mos mjaftonte kjo, po të hedhim një sy në ambientet e jashtme të këtij institucioni që kuron dhe shëron sëmundje. Është për të ardhur keq që higjiena është për tokë. Ku mund të shihen edhe mbetje spitalore të hedhura shumë pranë ambienteve të hyrjes së spitalit, shiringa të përdorura apo maska oksigjeni, që ndoshta janë përdorur edhe nga të sëmurë me COVID, janë një tjetër faktor që mund të bëjnë burim për përhapjen e këtij virusi, por ato janë hedhur aty si pa të keq nga vetë autoritetet spitalore, duke u bërë në këtë rast jo mbrojtësit e shëndetit, por dëmtuesit kryesor të tij.